Me mu lojna jo, se Benitës ja qitë një ftyrën ndryshe mandej. Me mu lojna jo, po tregona e mirë, po tregona naive, po tregona budallic, po jo me mu lojna. Me mu lojna jo! Dosh me dit edhe qysh, se uni me kom punën me ato, a. Po kam punë. Alba, zbrit poshtë nëse tanë. Na, po. Jo se më ka një temperatura, kam nevojë për doktor. Po e ma kam nevojë për punë trofime. Ti, mas pari, e para e punës, ti dush me pas kujdes, qysh Për qa? fol para tjerve. Se dush me di që je në transmetim të kamerave. Po. E momentin që thu, na dy nuk vetë s'kena flajt, Mere, mere, aty qysh i dush. bjen, Ku gjë heq? qysh kur gjë heq? Ku gjë heq? Unë e fula me Klodin, fula me krejt, ajo u transmetu krejt në tjetër mënyrë, me lëndrimin me krejt. Se ti e merë që ashtu, Unë nuk Ka jam po të te e pjesa marr, unë rrenës. nuk jam të e marr, unë Ku nuk jam ti të e marr. rren. Ti e thu. Ti rren. Ti e rren. Ti e Unë thu s'rren. qatë sen. Toni, ti e thu Në qëfar qatë sen. momenti, kom thomë që kam ndodhë diçka tjetër. Po që ajo i ra, se the nuk Si ka bje kur nuk qysh esh, i veç bje kena- qysh e menon ti. Shumë Ajo u debat transmetu koti. për krejt banorëve keq. Po. Për krejt banorëve u transmetu keq. Viktimizor, unë nuk të pegu që këtë së Prej krejt banorëve Ka po u qëtër ka. keq kuptu Toni. Ka po të dikon Toni, tjetër të rënat e tua. Toni, Ti rënë shumë. hello, Toni. Ti vetë e ke qitë. Fokusoju pak. Jo, nuk Fokusoju unë pak. unë të ta kam Fokusoju mundësinë më fokusu. Pak. Për çka? Fokusoju pak. çka po do më Në Fjalët fokusu? që i thu ti. Jo, unë e fokusova Me shumë na mirë. 10 herë. Mu me më qitë 15. keq, jo ti, Ke dal po keq. asnjë banor këtu nuk E mundet ke me më qitë qitë, mu vetë keq. ke lujt, vetë ke up. Qaq. Mu nuk mundet me më qitë kur kush keq. Për kundrazi jo Për me një kundrazi lojë. ke rrajt, e ke bo treshe Për këto. kundrazi jo me një lojë, edhe njerëzit e din që jam në lojë. Po me mund Edhe thash njerëzit s'du e luj, din. edhe dush me respektu, kurse ti më ke shtin kuadër, Jo, nuk kur të kom ke shti rrajt. kuadër për derisa të kom hi qëto, për Po, derisa të kom hi E derisa rranë dhe thu që të Une san. nuk kom ba lojë. Nuk të besoj, Nuk Benit. kom ba lojë. E Për ke thy derisa besimin qëto te unë. Nuk është të më interesu në asnjë mënyrë. As mu, pra, po po largo, m'pengon, pra. Mu po m'pengon, qysh? Largo. Jo, nuk largona. Për çfarë arsye? Veç për pikë qefit. Okej, Se ti sun ma Ani, ne, sun ma po. tregon mu drejtimin. okej. Okej? Qa peshe? Nuk mundesh me ma tregu ti mu drejtimin. Ta kom dhomë këtë parashikim, para se mua si, Mu ke dosh vetë, parashikimin ha ha ha. nuk ma jap. As nuk ma ke jap, as sa. Jo, kur Unë jam që ke Benita që me mu provokime jo. E Unë qifti nuk jam saj, të të provoku, 18 o, ti që do se vjeçare. s'kam nerva me të provoku une. Unë e di qa du, kurse ti për ndryshe nuk deshe qa dën, shkon te Kludi e shkon te one. Bravo. Kurse e kam po krejt. Vetë ke thomë që i kom pas pëlqim për dytë. Kom pas për Klodin. Edhe pse e rrajti, Po bro? për derisa Pse rrajti? ti mu nuk Gënjeshtra mundesh o me më gënjeshtër. qitë keq, mu është të më pengu. Nuk mu du me është të më arsye ty pengu arsyen tonë, që kjo t'kom është gënjeshtër. Të kom jep hapësirë. Edhe unë t'kom jap. Po edhe ti më jep, it's Normal, okay, it's se unë okay, nuk ta uli vlerën se s'jam sigur ti. Nuk jam të ta Vetë up ti sikur vetë vlerën Vetë tonë. sikur ti nuk jam. As unë nuk jam si ti, nuk Vetë rraj. sikur ti nuk jam. Sikur Kur jam ti i nuk drejt, jam i drejt, dhe ta nuk foli jam, drejtësinë. Sikur ti s'jam. Nëse nuk mund është me kuptu këtë sen, Mu po më ti vjen vetë, inat. po më vjen shumë keq për ty, Benit, Edhe mu po amo më vjen për ty. nuk, jo, për mu jo se Besom une... Toni që edhe për ty shumë keq po më janë. A, një jo ti për mu keq. I bron gjije pak. Apo do Se me të ngjyna kupton vetë. Okej. Merru me gojle tua ti. Urdhno? Merru me gojle tua, Veti unë ke- su përziva. veti S'kam ke- gajle unë hiç. Okej, mos Zero mos gajle kam. Vetë ju ke dhomë hapësirë. Zero gajle Nuk i kam. kom dhomë Qaq. hapësirë kërkuj. Vetë erdhe Liona më tha, thash une për respekt për Benitën, thash nuk u marrë të kërkosh. Vetë e tha, a okej, e kuptoj Po dhe ta da, ajo, respektoj. pa, ajo i ka ra hise asajna. Jo. Me ardhë dhe me S'kom ja ba respektu. Tonit, pse si ardhë ti te one, para meno. Edhe unë ja shpjegoj Veç si para njeri. menoje, Kur apo gjë s'ko kupton? të keqe. O, Edhe ja Toni, shpjegove. ti je munu me lujt, edhe ti je munu në lojën Jo. tënde me ba, kështu që ti Betohem mu në ata nuk... do të më jo, po ti E. më në qa dush, unë të shpreja me plot, dëshi, unë s'kom pas dyshe këtu. Treshe, që po më nën. Ti e ke ditë shumë mirë prej fillimit. për Jo, Klodin. s'kom ditë sen, çka kom ditë për fillim? E ke ditë që e lojë. Kom marrë, E ke jo. ditë. Far loje, atë kom marrë, kom thonë, E nuk ke po du ditë. mu kom pjesë, E ke jam ditë, video, e ke inshallah bëhet ditë, montazha. E ke ditë, e Far ke loje? ditë, E ke ditë, e ke Se ditë. tresha? Po. Jo, po janë videot. Kjo është ranë që nuk të hot, se janë dhomat e Tone, rrëfimet, janë për videot, përafërsisht, edhe... Ti se ke ditë konkretisht, Jo, po për What afërsisht the e ke fuck? ditë. Sa dush Largohet mohoja. kujtëm, se je shumë të mbonë. Sa dush mohoje këtë Rra, jo, unë nuk e mohoj, janë Te kemi videot. para krejt banorëve, para krejt banorëve, Ja, ja. kemi sqaru pjesën e shtratit. Unë e kom sharu, e kom sharu, kom thonë që... që... Se edhe goja të ka marrë që jo, se e mora një bamban. S'po din mo me kontrollu. Jo, unë e kontrolloj, ti si të ditë. Nuk kërkon pjesë e lojës, ti të nxjerr vetën, po nëse të kja të bën më një mirë, E sqaron te publiku edhe e sqaron te banorët. Nuk ka ndodhur kurgjë, ka ndodhur një puthje, o qaq. A u kry? A je mirë? Me banorët. Me banorët të din, e kesha që aty, tash ka ndodhur veç puthje. Tash ta marrë një kazan edhe thamë, veç puthje ka ndodhur. Okej, me kazanin. Ama, mos më thuj ti mu, o kon e kom ditë për lojë, mos rraj. Bëne e sinqerta dhe njerë, se del apet gënjeshtër, apet del keq. Më në mirë, ose të lanë ku me menu mirë, vja fur ku t'jesh e qetë. Shumë e qetë jam unë. Nuk e qetë. Ti, edhe ajo, mu me më provoku. Nuk jam të të provoku, ka, ka orë ka bisedu. Mu bane provokove, Ja, ja. mu bane provokove, veç po të Nuk provokoj, ti e ke provoku vetë. Mu Rranën tonë që tri ditë një orë ke fol me ato, ka orë 3 minuta ka fol edhe ka ik. Një orë ke fol me Klodin. Edhe para keve që ma kanë zonë kryet, pse pele janë. Edhe apet sa apet ju mbojnë mirë. Këshyre çfarë ndërgjegje kam ndaj ti e farë respekti. Nuk i kur farë respekti. Unë 3 minuta apo sa nuk e di. As nuk është e vërtet që një orë... Ti je fucking xheloze toksike, as, jo nuk që i definon rregullat për një person që ti nuk e respekton, edhe që gënjen. Edhe e para e punës një orë nuk kam fol me Klodin. Ti gënjen. E para e punës, ik, se ti je mashtrues. Ik, ik, mashtrusi ik, jo, rranci ik. Mashtrusi ik, rranci ik. Po me ty s'po jo. diskutoj, se s'ja vlen unë me hup kohë, ik i vetë, ti i din gabimet e tua, Edhe... Gabim nuk kom bo, ti djem provokim tonë. Po, po. Çfarë provokime po besha une? Çfarë provokime? Vetë ke bon, vetë, vetë ke bon. Ta kom vase, thave, okej, nuk e bëj. Ti vjet, Benit. Unë san, ti sot, O të të folë dikush që ka 32 vjetë. Nga, ose don me kone vedishme, ose do me rrajt vetën, ose do me mohu realitetin. Okej, hajde. Benit, tu bona i sinqert. Po. Thash, nëse do me lon hapësirë, Po. ka me ndodhë që kja. Po. Je tu lon hapësirë. Rran. Ti mundesh me thonë, thash, kërko falje, se nuk është etike me më rrajt mu, se nuk jam tu të rrajt. Okej. Ti më rrajte, e thash, je tu dalë keq. Mhm. Këtu, nëse ka provoku ajo, ju dyja jeni në mes. Edhe jo, 18 vjet i ka, unë e kom lanë mati, kom thonë jo, me mu nuk ka. E din fort mirë, edhe unë e kena limitin, nëse ti... Unë që i kam 21? Benit, me ty 21 është pak ma ndryshe 18, është sa ka dalë në pubertet. A, a e kupton këtë gjë? Edhe unë vetë faktin thash që e ki menimin alo, një vajzë 21 vjetë që të më pengu si bën sene që nuk tolerohen. Ti vetë i, më, i mëron rregullat që nuk e respekton. Ti gënjeshtra, Alba tha, mundesh me ia fal, tha se është fillimi. Thash, nëse ai vjen më kërkon falje, nëse ai vjen diskuton si njeri qetë, e ju më mbo që si tripa, të apet ti po bjen. Çfarë tripa? Që ajo provokon mua? Merru me ta, amo ti nuk dush me, ti u kanë dish me reagu shumë ma herët, mi nalë që të lujna. Edhe më më thonë mu para keve që e ke di që është... Prap se... Me thonë që e ke di që e ke pas luj, kjo është mashtrim, po ashtu kështu janë kamerat. Edhe këtë bisedimit janë dëgjume, që unë jam konë shumë real me ty, kurse ti më ke thonë nuk e kam për luj 10.000 herë, deri para 20 minuta nuk e kam luj, me thonë tash e kam luj. A pse që të ndryshon? Jo, luj, ua. A thova se thove, më më gabu une. Do të thani keq kuptove? Jo, nuk kap shumë pas fjalëve. Okej, a ke qështu as ke Alba? Mos, jo, jo. A thove e ke ditë që është loj? A thove? Jo për ty. Për kanë? Se kom pas loj. Po ata përsërita, thash qysh unë loj, tha ti e din. Loj Nuk di, thash me Klodin, tha nuk du me lujt, mo, nuk e kam loj. Loj, ngam ti djalë. Ti nuk je hala tu e dit çfarë statusi unë e kam jashtë shtëpisë së Big Brother. Kjo që të muhabet, po vazhdo. Edhe une po ta tregoj, do me thonë. Për ty nështë shumë e pakt me fjetë une me ty, nështë sani ma i vogël në botë, në botë. Po për mu është sani ma i madh në botë. A je tu e kuptu këtë sani? Ta kom ndëgju këtë pjesë, ta kom vlerësu. Këtë sen. Po ti nuk po vlerëson po du me tjetër të thonë që ti mu me më akuzu për loj, ti nuk i drejt në asnjë mënyrë se mas pari mu jetu më qitë A ke lujt me dytë? Pse Jo. ke lujt me Kludin, Nuk pra? kom lujt. Pse? Nuk kom lujt. Pse, pse, pro, pse e ke gënjy? Nuk kom lujt. Pse ke gënjy? Nuk kom lujt. A të kom gënjy ju? Kom pas pëlqim për Klodin. Po pse Edhe gënjen, unë e po? mura drejtimin të ti. Po ti që e prish vet, Jo. edhe je manipulator, Jo. se ajo fjalë u dasht mu harru, okej, pas ke pas pëlqim edhe it's okej, a bedin, vazhdojna, unë O, edhe se ja, e Alba. mora, O, po te, unë me jam Albën Benita, besedova, unë me krejt njerëz që tu, me morë një mendim, Po, po, ndaj se ti si i teje, gatshëm vet, se okej. nuk është pyetje se ti shkon në privatësi, i shkon ndryshe, ishin rrjedh gjonat, këtu e merr vendimin të njerëz edhe ti kuptoj pak realitetin, se këtu jemi me një reality show. Jo, e thasë. Me një show që as nuk kem të ditë me çfarë kome me këcy. Se qa që gënjeshtra këtu ka vlerë shumë ma shumë se jashtë, kur të thash, Benit, a ke pas, a nuk ke pas, që to? Mu as nuk e të A ke pas ndaj sen me Klodin? Jo. Kurse ke pas pëlqim, ti e mohon, edhe kur thash, je tu gabu, hajde kërko fol, veç pak. Pse nuk e të mu kujtu mu pyetja për Klodin? Unë të kum thom, a ke pas diçka me Klodin? Edhe s'kom pas. Ka dal veç pak. Ta bon e thash, a të pëlqen Klodi? Unë në sytë e to, edhe Klodi u që dit me këtë pjesë, Klodi jo le nuk mo u që one. dit, po Klodi Kjo është e që ditet për logjikshme, çdo nuk sen, mund se është ti Klodi marrë qatë më rrejt. karakter e ka. O, jo, Klodi qatë sen e ka që bën hajgare për me kitë sen. Kesha ke. Ti e një Unë, Klodin. jo, nuk është që e një, po Ti e në një hapësirë Klodin. nuk e lo kërku, ti vetë ke lon hapësirë. Të ku më thom, më thove sot, okej. A thove okej? Po. Tash ti rrana dul. Unë qysh mu kon, veç pak, Rrana se që i kam bo do vjetë. Qysh mon është Mos ti, ja përmend vjetët, Të flitin lutem O, veç nuk- pak, nuk Alba. ka lidhje, le të nuk është përmend. pyetje të vjetë. Jo, E jo, ndërprej me vjetë, le- okej. le- Pak me butësit, lutem. O, jo, nuk ka rëndësi, se mashkulli tregohet kur është nervoz, ama. Jo, nuk jam Unë nervoz. qëto muj me vërtetu çfarë mashkulli është. Okej. Mashkulli ma i smut në botë. Ma i po. Edhe me tradhtu se na i sen, nalet. Nalet. Jo, nuk nal na. Nalesh. Për gënjeshtër nuk nal na. Që të ka Nalesh. se padrejtësi, unë ka këtë buka të ketë, kur shoh padrejtësi, shoh padrejtësi. Ti nuk e sheh me atë sy, nuk kam çfarë bëj. Nuk e ke armik luftë Benin që ta bësh. Nuk, o, nuk, ngam, nuk mirna me tonin unë e hiq mo, Mos u se ky merr, pe kallzon se nuk jam veten e të vet. Do vi pas pak. O, ky e kallzon veten e vet edhe qaq. Po çfarë? E kallzon veten e vet edhe qaq. Po ti më Me një femën kur sillesh në qësim formë mënyre, mo çka po do me kallzu mëre? Çka po do me kallzu fal? nuk po të ik, kum sill ik, kurrgjë ti hiq. dush mu sill vlla me një femën që e ki dasht ose ki pas pëlqim në mënyrë tjetër mu sill. A, do më thonë, ti e Mënyrë provokon të tjetër, me vetja. kap femnën, me ul, me fol. Sa do Komfort. që është nevoja, nëse ti ki pëlqim për një femën, ti nuk hek dorë. Ja, ja. Në asnjë mënyrë nuk hek dorë. Ta e dëm ti, Në nuk e asnjë dua mënyrë atë. nuk Ta hek kam dorë. shpjegu Unë për nuk fillimit heki se dorë. Unë nuk- nëse kam pëlqim për dikon, nuk Nëse heki një dorë. femën është e vedishme, është e vedishme. Ti Unë nuk je e nuk heki vedishme. dorë nëse Je vetë se kam 20 vjetë, pëlqim nuk për i menon dikon. sanët. Për dikon nuk heki nuk heki Nuk i dorë. menon sanët. Nuk heki dorë, qaq ti je Mos heq mashkull. dorë, është pjesë e Je jote, mo mashkull nuk i është pjesë dobët, e jemja. momentin që ti sillesh me një femën, që si lloj mënyre, ti je mashkull i As dobët. nuk më mungu respekt, as kur gjë. Qaq. Ty të mungon respekti, kuptoj Jo, këtë jo. sanë. Kuptoj këtë sanë. Po Kuptoj çfarë, këtë ama sanë. një arsye. Në krejt, në të folën. Një arsye. E para e punës në të folën. E folnja jote mu më lëndon. Për Dosh me shembull? pas parasysh këtë temë. Për shembull, hajde Jo me se ta jap përfundu, unë tash vëmendjen. tjetër ka.